Organizata për të drejtat e njeriut, Human Rights Watch, akuzon Izraelin se ka përdorur bomba dhe municione me fosfor të bardhë në bombardimet e tij të fundit në rripin e Gazës dhe Liban. Kimikati djegshëm që përgjithsisht përdoret nga ushtrit për të shënuar zonat mund të shkaktojë dëme të mëdha të njerëzit dhe është shumë i rrezikshëm kur përdoret si armë, veçanërisht nëse lëshohet në zona të banuara. Ushtria izraelite reagoi menjëherë pas këtyre pretendimeve të organizatës, duke thënë se momentalisht nuk është duke përdorur në asnjë rast armatimi me fosfor të bardhë në Gaza. Human Rights Watch pretendon se kishte analizuar disa pamje të filmuara në Gaza dhe Liban, që shfaqnin prerje artillerie me fosfor të bardhë, duke shpërthyer. Fosfori i bardhë ndizet kur bie në kontakt me oksigjenin duke prodhuar tym të bardhë të dendur. Përdorimi i fosforit të bardhë në Gaza është një nga zonat me popullsinë më të dendur në botë, rrit rrezikun për civile dhe shkel ligjin ndërkombëtar humanitar për vënien e civilve në rrezik të panevojshëm, tha grupi të drejtave në një deklaratë. Fosfori i bardhë nuk është i ndaluar sipas ligjit ndërkombëtar sepse ka përdorime të lishme, por për shkak të efekteve të dëmshme që mund të ketë tek njerëzit, përdorimi i tyre është përcaktuar qartë. Forcat e armatosura të Izraelit e përdorën fosforin e bardhë si perde mbrojtëse gjatë ofensivës në Gaza në vitet 2008-2009. Disa grupe të drejtave pretenduan për krime lufte në atë kohë.